Ajo që më intereson është ju reformën në drejtësi, zotri Qoroli, e sheni bashkë me aktërët në sistemin e drejtësis, apo të vetëm si Ministri e Drejtësis? Ajo që duhet thënë, që është diskutuar shumë prej deklaratave andej e këtej, sidomos Ministria Haxhiu, pastaj kryetari KPK-s, KGK-s, nuk ka pasur një frym të komunikimit. Dhe si mund bëhet reforma në drejtësi nëse nuk janë të gjitha aktorët të përfshirë? Ne do të synojmë patjetër për gjatë të mandatit dhe viteve në vijim që të ketë gjithë përfshirje. E domosdoshme është përfshirja e Këshillit Gjyqësor si kategori kushtetuese, po gjithashtu edhe e Këshillit Prokurial. Ju e dini që një sfidë ekzistuese është nuk është bashkëpunimi me Këshillin Prokurial, por është rezistenca e tyre e fortë për ta reformuar atë që Komisioni Venecias, që është një trup elitike e mendimit jurisprudencor në Evropë, që atë ka quajtur si korporat e njerëzve të cilët brenda llojit të tyre nuk janë të interesuar për të shkaktuar për të ngjarë një reformë. Domethënë ky lloj korporatizmi, të cilin Komisioni i Venecias e ka shpallur dhe e ka quajtur si të tillë vet, nuk kupton që reforma tek ta po duket se po has aktualisht po duket. Kjo principi. Domethënë paranteza është që ka një percepcion se ata po hasin në ka has sharra ngosht dhe Këshilli Prokurial nuk po dëshiron të a reformohet. Prandaj është bërë ndryshimi ligjor nëpërmjet cilit fatkeqësisht për llogaritë tona gjykata kushtetuese e ka rrëzuar herën e parë dhe konform gjetjeve të reja të Komisionit të Venecjave të herës parë dhe aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, e cila gjykatë nuk është që e ka përfillur pikë dhe përpresje opinionin e Venecjas, e cila ndonëse ka një dozë në ato që një jurisprudencë quhet si rekomandim dhe jo si detyrim për ta zbatuar, atëherë gjykata kushtetuese e ka interpretu frymën dhe germën kushtetuese, normativën tonë juridike, në një mënyrë tjetër duke mos leju dekorporatizimin e Këshillit Prokurial, sepse aktualisht përbërja e Këshillit Prokurial është që gjithë sistemi është i majorizuar nga prokurorët e shtetit.